Mirë, Jaku është në fund kam pritur, protagonisti i këtij filmi i shumë pritur i kësaj mbrëmje nga gjithë publiku, njerëzit kanë disa prej tyre 1 orë, 2 orë që presin për të takuar. Çka ke për të thënë aty? Bëmë shumë me shtyr orarin për Zotin, ju kisha taku tanëve. Po jeni shumë të mirë, fal ju jam këtu, e dini shumë mirë. Ta thojnë është filmi i Luizit, i Oltës, po në vërtet është filmi juaj, sepse po mos ishit ju, s'do isha këtu. Ja mirë njohës ta njëtën, ja kam thonë, m'keni në shuj jetën, m'keni, ka marrë vajzën matë mirë në botë. Ju du tanëve, jeni shumë të mirë, Zotja është për blefë. Falem nërës tanëve. Në i farë mënyre ti para prive pyetjes që unë kisha për ty. Po doja që ktheheshim bashkë në kohë një vit, në tetorin e 2022-shit. Dhe kisha përfituruar, sikur ta kishin thënë, që në një vit, hyen Big Brother. Takoje Kiarë, do të martoheshe, do të fitoje, pasaj do të bëje gjithë të këngë, edhe një film, edhe sot do të ishe premiera, një vit, vetëm një vit ka kaluar, sa shumë ka ndryshuar për ty dhe për çfarë je më shumë mirë njohës? Po të ma kishe thonë këtë në të torë, do me thonë, kisha thonë, pa i, ka pleti. Po, Zoti është i malë, a të regu shumë vojarë me mu, onë nështë të jam penu, me gjithë shpirë, faktikisht për visa gjane që kam ba, dhe i kam pranu me kryu lartë, me lotë në sy, dhe sot jam këtu. Është djërës, mund, vujtje, gzim, jam mirë njësë. Uroj mos të aprishi, sepse njërë zjena, por të shikam Kjarën që i manë në binarë, do më thanë, nuk besoj se do bëjmë o gabime. Pra, Kjarën një busull për Luiz Eili. Jemi busulla njëri tjetërit. Tani, duhet të ti, ju jetuat bashkë fillimisht si shok shtëpie, si banor. Jo, por pasaj në kurorëzimin e lidhjes tuaj, mrekullueshme, tani do të pyes si është Luizi si aktor, është ai ndryshe sonte që vjen për premierën e filmit vet? Unë kam lënë do ta shoh sot për herë të parë, por jam e bindur që do të shkëlqej siç shkëlqen në çdo gjë që ai bën. Kështu që i uroj shumë suksese, jo vetëm Luizit, por edhe gjithë kastit të filmit në kuadër të dashurisë. Kam vërejë, Luiz, që kur ke folur për filmin, për rolin tënë në këtë, ke përdorë një nivel modestie. Ke përmendur disa herë që ti nuk je aktor profesionist, është diçka që po e bën për herë të parë, nuk është një gjë e lehtë që gjithkush mund ta bëj. Megjithatë, ti ja dole, unë kam dëgjuar nga ata që ishin pjesë e filmit, që ke dalë shkëlqyeshëm. Tani, më pëlqen kjo, niveli që ke ruajtur pra për të mos kërcyer më lart se ç'duhet. Pse e ke bërë këtë gjë? Thjesht kam kanë i vërtet, dhe nëse kam shkëlqyer, është merit e gjithë kastit që kanë pas nerva, durim
Nështë të ka kanë ajo, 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 katër mujë gjysë që kanë pa, dhe kanë, kanë njoftë. Ato më kanë njoftë realisht, unë nuk i njisha një pjesë të malë tyne, ato më kanë njoftë. Dhe e dishin si me folë, si musja, dhe më kanë trajtu si me kanë pjestari familjes tyne. Dhe duke më prit në të lojmë njëret, edhe jam gjanë shumë mirë dhe për mu ka kanë ma thjeshtë. Unë prave thëmë nuk jam aktor, po se di, në është talë jam se është një talent që se kam përvu, dhe më thëmë në herë, por urej herë që njërzit të knaqen, të shiojnë, se ne kena ba me qef, me shpirt, dhe urej të shohin ma atësirin si dëna me pa ne, dhe më thëmë. Se të ja dedikoj e dikujt këtë natë, kjo është mes tjerve edhe natë ajo dhe si protagonist i filmit, kujt ja dedikoj? Kujt ja dedikoj aty në dy njerëzve që si janë këtu, babës tem që si jetën ma dhe nënës teme që për arsyt, nëshme nuk mund tjetë se është jashtë Shqipëria. Jam mirë një osta njetën, thjesht po t'i kisha të përbalëm i panë sy me i thanë, ja dola. Dhe na vjen shumë mirë që ja dole, shumë urime për sonte, shumë suksese, shihoni filmin. Chiara Tito dhe bashorti i saj Luiz Eli, pra protagonist në filmin në kuadër të dashurisë. Janë të fundit që mbrin këtu, ndërkohë shumë vetë kanë mbushur hallin e Pallatit të Kulturës dhe pas pak njerëzit do të hynë në sallë për të parë, për herë të parë absolute, premierën e filmit në kuadër të dashurisë.